Pejgamberi alayhis salam prej shenjave të kiametit që ka thonë se do të ndodhin para se të ndodhë kiameti, është se do të përhapet zinaja shumë, pra. Ka thonë se do të përhapet zinaja shumë. Dhe do të përhapet në një shkallë që nuk ka qenë më herët. Kjo tregon pra se kjo temë është e përshtatshme inshallahu taala për kohën tonë dhe për gjithë ata që do ta dëgjojnë ligjëratën. Ku do të qofshin ata? Sepse fitneja e kohës tonë për fat të keq nuk ka kursyer asnjë vend. Ashtu pra ka ndikuar teknologjia që fitneja e cila e nxit epshin të përhapet në çdo vend. Për këtë shkak edhe ne si besimtar duhet që ta përkujtojmë njëri tjetrin në lidhje me këtë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka dhënë një rëndësi të veçantë kësaj teme, domethënë, dhe u ka tërhekur vërejtjen muslimanëve. Ka thonë, prej sprovave që më së shumti i kam frikë për umetin tim është sprova e grave. Sprova e grave. Një ndër sprovat më të mëdha. Po edhe në Kur'anin famlar të Allah subhanahu wa taala e ka veçuar një sure komplet për Jusufin alayhis salam. Dhe tregimi i Jusufit alayhis salam ka mësime të shumta, nuk ka, mirë po, ajo me të cilën veçohet është kjo, mu kjo. Më thonë kontrollimi i epshit, ndershmëria. Dhe tregimi është prej fillimcures deri në fund, që me na dhon mësim dhe shembull neve se si duhet të jenë besimtarët në këtë drejtim. Thonë dietarët thonë shejtani për ta deviju njerin, për ta largu nga rruga e vërtetë, i ka dy metoda. Dy armë kryesore me të cilët e devijon njeriu. Arma e parë është arma e dyshimit. I nxit dyshim në kokë. Dhe nga kjo dalin devijimet në besim dhe bidatet në fe. Do të thonë prej dyshimit që i fut shejtani. Dhe arma e dytë është arma e epshit. Arma e epshit. Dhe nga kjo burojnë mëkatet. Kuptohet, kur përmendet epshi, kryesori është epshi i instiktit dhe dëshirës për të kontaktuar me gjinin e kundërt. Kjo është që kuptohet. Mirë, po nuk është krejt epshi kjo. Dikush e ka një lloj epshi tjetër, për shembull te dunjaja. E kem qartë, përveç epshit që e ka në këtë aspekt me gjinin e kundërt, e ka edhe epshin e dunjas, shumë është i dhonët mas dunjas, sa që nuk shikon halal haram. Edhe shejtani i shfrytëzon këtë gjëra, do me thonë. Epshin e shfrytëzon si armë kundër njeriut. Epshin e organit gjenital, epshin e barkut, epshin e luksuzit, të gjitha epshet tjera i shfrytëzon si armë. Këto janë dy armët kryesore. Dhe nëse njeriu e mund shejtanin të dy armë, Allahu e bën imam. E bën imam në fe. Allahu subhanahu wa taala thot dhe ne kemi bërë prej tyre imam, udhëheqës, që udhëheqin fe, që janë dalluar në fe. Lemma sabaru, kur bënën sabër, wa kanu bi ayatina yuqinun, dhe ishin të bindur në argumentet tona. Kur bënën sabër ndaj epsheve, ndaj cytjeve, ndaj provokimeve, dhe dyta ishin të bindur ndaj dyshimeve, ndaj ideologjive të ndryshme anti-islame. Me këto dy gjëra njeriu shpëton. Pse? Sepse të dy armët kryesore të armikut i ka në distancë, edhe epshin edhe dyshimet.